Dikur Bashkia e Vlorës proklamonte mbrojtjen e mjedisit, madje zotohej për penalizime subjekteve që shkaktonin ndotje apo nuk respektonin mjedisin në kantieret e ndërtimit të tyre në qindra sheshe që u dhanë për leje. Firmat e ndërtimit duhet të mateshin dy herë para se të shkelin rregullat e punës në kantiere apo jashtë, sipas një vendimi të Këshillit Bashkiak të majit 2008. Ndërsa tarifat e gjobave për rastet kur do të kapeshin shkeljet u dyfishuan. Bëhet fjalë për vendimin numër 18 të Këshillit të Bashkisë Vlorës, i miratuar më datë 8 maj 2008, për ligjshmërinë e të cilit të shprehur dhe prefekti i qarkut të Vlorës në datë 13 maj 2008, vendimi i cili në fakt nuk u zbatua asnjëherë. Vendimi më sipër ka të bëjë me penalitetet ndaj subjekteve të cilët janë aktorët kryesorë që ndikojnë në ndotjen e mjedisit në territorin urban të qytetit të Vlorës. Ky akt administrativ synonte sensibilizimin e të gjithë komunitetit, veçanërisht atë të biznesit, për ruajtjen e mjedisit, duke mbështetur për këtë në një bazë të gjerë ligjore. Vendimi u pasi një domosdoshmëri, duke vlerësuar ritmin e ndërtimeve në qytet, me qëllim që të ruajë nga ndotja dhe të mos lejojë tjetërsimi i cilësisë së ajrit që tashmë përbën shqetësim real. Asokohe në deklarata politike, drejtuesit e bashkisë që tani janë po të njëjtët e proklamuan me forcë këtë vendim, duke u zotuar se bashkia do të ishte e përgjegjshme në zbatimin e detyrimeve të saj, në disiplinimin e transportit, në ndërtimeve në mjediset qytetase, sankcionuar kjo edhe në ligjin për mbrojtjen e mjedisit, i cili detyronte subjektet ndërtuese të mbajnë pas të rrugët, trotuaret dhe mjedisin rreth objektit gjatë periudhës së ndërtimit dhe në rast të dëmtimesh të kthej ato në gjendjen e mëparshme, si përcaktohet dhe në ligjin për urbanistikën. Penalitetet e parashikuara në këtë vendim variojnë nga 100.000 lekë deri në 200.000 lekë, në varësi të frekuencës së shkeljes nga subjektet e ndërtimit dhe të transportit. E sot pas kaq vitesh nga ky vendim i pasbatuar, pas një gjop të vënë nga bashkia, vlonjatët thithin ajër dy fish më të ndotur. Nga të dhënat mjedisore, në mos respektimin e ligjit, Bashkia e Vlorës ka dëmtuar parametrat mjedisor të këtij qyteti. Kjo faktohet lehtë në çdo ditë, por më shumë të bie në sy fundjava në këtë qytet, ku dëshira për të kaluar një ditë jashtë me zgjelbërimit është e pamundur. Bashkia e Vlorës ka zvogëluar sipërfaqet e gjelbra në qytet nga 1.6 metër katror për banor në 2006 në rreth 0.7 metër katror banor sot, duke përkeqësuar kështu dhe komponentët ekologjik në dëm të shëndetit të banorve. Ndërkohë vlonjatët detyrohen të thithin ajër të ndotur, ndotja e të cilit është mbi normat e lejuara, pasi plurat në ajër sipas të dhënave zyrtare nga 80 mg për metër kub kanë shkuar në 171 mg për metër kub. Kështu vendimi për penalitetet e firmat që ndërtojnë në qytet, pallate, rrugë, trotuare e çdo lloj tjetër private apo që kanë fituar tenderat abuziv të bashkisë, vijojnë të ndotin qytetin dhe vendime të tilla si ai maj 2008 janë thjesht në letër, pasi në bashki askush nuk lodhet për të zbatuar ligjin.